Sot, regjimi e Diramës mobilizoi efektiv policie në kundështim me ligjin të armatosur deri në dhëmb. Pa shenjat e tyre të identifikimit për të ushtruar dhunë mbi protestuesit, një pjesë prej cilve kanë përfunduar edhe në spitalet e Tiranës. Të ulemi në një tryezë dialogut në nivelit lartë politik, edhe në mos rënqim dakord për asgjë, bijem dakord për faktin që mos dakordësit mund të diskutohen, mund të debatohen, mund të ballafaqohen në mënyrë të qytetëruar. Java politike që lan pas ka ofruar një panoramë ekstreme të marrëdhënies pozit-opozit në vend. Nga një acarim ekstrem politik në fillim javë, u pa një kthesë 180 gradësh e kryeministrit, e motej palët mbeten një lloj të distancuara nga njëra tjetra. Çfarë ndodhi vallë mes Ramës dhe Bashës javën e kaluar? Konflikti politik mes tyre mbetet permanent edhe ka vetëm një efekt, reforma në drejtësi, mbetet një sfidë e vështirë për të kryer në Shqipëri. Teksa ishte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pas një takimi me Victoria Nuland, Lulzim Basha dha sinjalin se opozita do punonte me majorancën në Komisionin e Posaçëm të Reformës në Drejtësi, me bazë raportin final të Venecias. Nën presionin e aleatëve tanë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sot duket se majoranca ka reflektuar dhe të paktën në letër sot ka rënë dakord për të nisur dialogun politik pa kushte, por bazuar mbi rekomandimet e Komisionit të Venecias për reformën e drejtësi. Në qoftë se marrëveshja sot më respektohet dhe për fat keq nuk do ishte çudi nëse do të shkelej njësoj si marrëveshja 8 janarit, po kështu e negociuar nga ambasadori Lu, por shpresoj që jo. Në qoftë se kjo marrëveshje respektohet, atëherë kjo do t'i hap rrugë kompromisit, konsensusit politik për një hap shumë të rëndësishëm si reforma në drejtësi. Por refuzimi i majorancës në parlament për të çuar në gjykatën kushtetuese për interpretim mandatet e deputetëve socialist Suli dhe Leskaj, një lloj si për deputetin Kokdhima, u shndrua në kusht për opozitën, që ndërpreu dialogun në tryezën për reformën në drejtësi. Isa po kthyer nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Basha e sqaroi këtë pozicion të Partisë Demokratike. Gjykata kushtetuese në çdo vend është valvula që shmang konfrontimin fizik, konfrontimin në rrugë dhe në sheshe, kur ka mos marveshjet natyres kushtetuse. Qeverisja kufizohet nga kushtetuta, kur qeverisja del mbi kushtetute nuk është me qeverisje, është tirani, dhe tiranit përmbysen, nuk negociohet me tiranit. Dhe pas batuar vendimin e gjykatës kushtetuse, dialogu me Diramën është bara si dialog me terroristët, dhe Partia Demokratike nuk dialogon me terroristët, qofshin ta dhe terrorist kushtetues. Përkundër sugjerimit të majorancës se opozita duhet bëjë ankimim të ri në gjykatë kushtetuese për deputetët socialist Suli dhe Leskaj, Lulzim Basha thotë se situata është e njëjtë. Me të vërtetë me shkak nga Koço Kokdhima, po është një rregull i përgjithshëm. Thotë qartësisht, parlament nuk ka drejtësi ta mbash kërkesën kur vjen nga 1/10 deputetëve, e vetmja gjë që mund të bësh është kontrollosh ka ardhur nga 1/10 deputetëve. Nëse ka ardhur nga 1/10 deputetëve, nëse 14 deputetë e kanë firmosur, ti s'ke drejt ta mbashmë, po duhet ta sjellësh në gjykatë, ta gjykojmë ne, nëse deputeti në fjalë ka shkelur apo jo rregullat dhe meriton apo jo të jetë deputet. E ndërsa Basha vjonte bashkëbisedimin me gazetarët, kryeministri Rama u dëshmua në Twitter një ndjekës i rregullt i asaj që po thoshte kundërshtar i tij. Përmes një loje fjalësh, Rama tha se Basha do ta votojë reformën e drejtësi, edhe pse kryeministri beson se është kreu i PD-s, ai që nuk e do atë. Ça do të thotë do s'do? Do s'do, byra e kombëtare u bë ashtu siç thash unë. Do s'do byra e kombëtare do të hetoj ashtu siç do të hetoj dhe ashtu siç ka hetuar. Edhe ata që ki takuar para disa javësh. Tjerat i shohim hap pas hap. E hëna solli një përplasje tjetër, ku opozita ju bashkua protestës së aktivistëve të shoqërisë civile kundër asaj që e quajnë betonizimi pa lishëm i parkut të liçenit nga bashkia për këndin e lojrave. Qytetarë dhe deputetë e Partisë Demokratike janë përplasur me policinë, ndërsa tentonin të hynin në kantierin ku po ndërtohet këndi i lojrave në parkun e liçenit artificial në Tiranë.
Policia ka ushtruar dhunda i qytetarve si pasojë së cilës një prej tyre humbi ndjenjat. Dhunës uniformave blu nuk i kanë shpëtuar as përfaqësuesit e opozitës. Deputetët Edi Paloka, Ridvan Bode dhe kreu i këshilltarëve të djathtë në Bashkinë e Tiranës, Leonard Dolli, janë goditur nga uniformat blu. Shfaqja e deputetit Strazimiri në protest me pistolet në brez hapi një tjetër çështje. Faktin se deputeti duhej ta kishte dorëzuar armën sipas ligjit të ri dhe njoftimit zyrtar që i kishte bërë policia e shtetit. Majoranca porcolli në media fakte të shumta që dëshmonin shkeljen e ligjit, të cilat zbehën mbrojtjen e dobët që i bëri Partia Demokratike gafës së deputetit të vet. Pas përplasjes me policinë, 9 deputetu kallëzuan penalisht dhe 13 protestues u ndaluan. Mes tyre dhe kryetari i Partisë Demokratike në njësinë 5, ishte deputeti Babasi. Lulzim Basha shkoi vetë në drejtorinë e policisë edhe priti me durim për plot 2 orë për të takuar personat e ndaluar. Kam kërkuar nga autoritetet e prokurisë shqiptare të vendosin dhe rivendosin ligjin, të vendosin para përgjegjësisë ligjore xhelatët. Njerëzit të cilët përlyen uniformën e shtetit, të cilët përlyen uniformën e ligjit, duke vepruar si bandit në mes të ditës në Tiranë, dhe po kështu t'i japin drejtsinë e merituar për gjithë ata që dhunuan protestuesit e pafajshëm ditën e sotme. Këtë panoramë gjeti komisioneri për zgjerimin Johannes Han, që mbërriti në Tiranë të mërkurën e 30 marsit, për dialogun e përvitshëm të nivelit të lartë Shqipëri-Bashkimi Evropian. Një vit më parë, kishte marrë këtë premtim nga kryeministri. Kemi besim plot se në vjesht ne do t'i japim komisionit në dorë gjithçka të plotësuar lidhur me të 5 prioritetet, nëse i referohemi detyrave të shkruara. Dhe për këtë unë i kërkova komisionerit që procesi të jetë i qëndrushëm dhe i parashikueshëm dhe të mos kemi shtesa kati rrugës. E një vit më vonë, këto prioritete janë ende në letër. Palët i gjeti më larg se kur, edhe nga tryeza e dialogut për reformën në drejtësi. Dëgjoj me durim argumentat justifikuese të secilës, edhe përsëriti i sinkronizuar me çdo personalitet tjetër, kërkesën dhe Shqipërisë, reformën në drejtësi, si kushti kryesor për hapjen e negociatave të antarësimit të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Vetëm miratimi i reformës në drejtësi është të themi vetëm gjysma e çdo gjëje. Gjysma tjetër, në rast se mundem të them dhe mbas edhe më rëndësishme, është zbatimi. Prandaj ne na duhet një hap i parë i qëndrueshëm, premtues dhe një historik i tillë pra i qëndrueshëm dhe premtues që të japim një rekomandim pozitiv. Pavarësisht mesazheve të komisionerit, ajo që pasoi në komunikimin publik të palëve ishte rikonfirmimi i pozicioneve të atyre ditëve. Çështja e mandateve të dy deputetëve Leska e Suli vijoi të mbante palët larg dialogut. Është e rëndësishme që të jenë të gjitha garancitë që kjo reformë nuk është një pazar, por është një reformë e cila garanton sundimin e ligjit në Shqipëri. Dhe duke u nisur dhe nga mos zbatimi i vendimeve që besoj ishte mesazhi i komisionerit Hani nga mesazhet kryesor, i vendimeve të gjykatave që janë padiskutueshme për të zbatuar nga të gjithë, tashmë kjo është fare e qartë që reforma dhe dyshimi se reforma nesër mund zbatohet mirë është në rrezik. Unë ftoj Partinë Demokratike që si shkojnë gjykatën kushtetuese për njërin rast, të shkoj edhe për dy rastet e tjera që nuk kanë lidhje me rastin e parë. Dhe ne do të zbatojmë rigorozisht, siç bëmë në rastin e parë, vendimin e gjykatës kushtetuese. Kur dukej se nuk ishte shpresë për një pikë të përbashkët, kryeministri përkrah komisionerit Han bëri një kthesë të papritur 180 gradëshe, teksa ftoi opozitën në dialog për reformën në drejtësi. Një kërkesë e hershme kjo e Partisë Demokratike, e mbështetur edhe nga aleati i qeverisës LSI, por që nuk ishte konsideruar nga kryeministri deri të mërkurën e 30 marsit. Të ulemi në një tryezë dialogut nivelit lart politik
edhe në mos rëndëshim dakord për asgjë, bijem dakord për faktin që mos dakordësit mund të diskutohen, mund të debatohen, mund të balafaqohen në mënyrë të qytetëruar. Pa kushte, pa kërcënime, pa kalkulime dritshkurtra. E nesërmja e intja parlamentare, duke i dita e komunikimit politik me letra publike. Kryeministri formalizoi me një letër ftesën verbale që i kishte bërë Bashës për dialog. Në letër, nuk mungonte ironia simbolike, deri tek lapsusi i emrit të kryetarit të opozitës. Propozimi Edi Ramës është një forum mes shumicës dhe pakicës pa prezencë ndërkombëtare. Në letrën e tij i dërguar Lulzim Bashës, kryeministri sqaron se një forum i tillë nuk do të zëvendësojë apo paralelizojë asnjë instancë tjetër të komunikimit institucional mes mazhorancës dhe opozitës. Kryesocialisti e konsideron një forum të tillë si një mekanizëm më shumë në komunikimin e nevojshëm mes palëve politike në Shqipëri, duke u shprehur i hapur mbi çdo propozim të opozitës në lidhje me formatin dhe funksionimin e këtij forumi. Rama e cilëson ftesën e tij si një përpjekje për t'i dhënë mosdakordësisë një përmas të munguar civilizimi. Ne jemi gati, përfundon kryeministri, ndërsa pyet liderin e opozitës: "Po ju a jeni gati?" Përgjigjen e parë nuk e mori nga Lulzim Basha, por nga Sali Berisha. Pa dialog, Shqipëria absolutisht nuk ka ecur dhe nuk ecën në proceset integruese europiane. Për këtë duhet dialogu, sepse Europa ka një kusht, jo vetëm për rreth të gjitha problemet madhore të vendit, duhet dialogu. Tani, se si do zhvillohet, se kush do e nërmjetësoj, se kush do ta thrasë, këto pasta janë, sepse duan të mos bëjmë tu luft gjelash. Aje ka ftuar 37 herë dhe kësë është ka herë si fjeja barit. Në mbrojtje të kryeministrit, si gjithmonë doli Taulan Balla. E rëndësishme është që këtu duhet bërë dallimi se kush është për vepra dhe kush është për fjalë. Por ndërkohë, agenda e rëndësishme e integrimit evropian të Shqipërisë, agenda e rëndësishme e reformës drejtësi duhet shkojë përpara. Kryetari i Partisë Demokratike ju përgjigj brenda ditës, po me një letër. Brenda kornizave të komunikimit institucional, Lulzim Basha kushtozoi takimin me çështjet e njohura, zbatimin pa pengesa të dekriminalizimit, krijimin e kushteve për zgjedhje të lira e të ndershme, vijimin e duhur të reformës në drejtësi, si dhe nevojën për një reformë të plot kushtetuese. Por në letër kreu i opozitës shkruan se takimi nuk mund të ndodhë në kushtet, kur anti kushtetueshmëria vazhdon si normalitet. Për këtë arsye, Basha e kushtozon takimin me dërgimin në gjykatën kushtetuese për interpretim të mandateve të Valentina Leskajt dhe Rakip Sulit. Nuk mund të takohemi asesi për të diskutuar opsione antikushtetuese me vedien, se mund të mos bijem dakord dhe antikushtetueshmëria të vazhdoj si normalitet. Një forum i tillë nuk është asfare për mas civilizimi, por e kundërta e tij. Ndaj ftesa juaj merr kuptim vetëm nëse pala juaj e pranon këtë parim, atë të zbatimit të menjëhershëm të vendimit të gjykatës kushtetuese për interpretimin e nenit 74 të kushtetutës. Vetëm kështu bëhet e besueshme se jeni gati, e mbyll Lulzim Basha përgjigjen e tij. Edi Rama e komentoi më një herë në rrjetet sociale përgjigjen e Lulzim Bashës për takimin. Kishte zgjedhur në fillim ironin për të thënë se përgjigja e Bashës për ftesën për dialog nuk ishte e qartë. E mëtej, qëndrimi i kryeministrit vijonte pa një sugjerim ndaj çështjeve të ngritura nga Basha. Në ftesën tonë kemi qenë shumë të qartë që nuk imponojmë asgjë. Natyrisht, as nuk mund të ne imponohet kurgjë. Dëshirojmë një forum dialogu konstruktiv dhe konkret, me agent çështjesh të dakordsuar 100%. Do të ishte shumë mirë të ndodhte për arsyet që kemi thënë. Por ndërkohë, ndodh s'ndodh, ne vazhdojmë me përkushtim punën tonë në çdo drejtim, për Shqipërinë e gjeneratës tjetër. Njerëzit na gjykojnë të gjithëve. Për te lojës së fjalëve të kryeministrit dhe ironisë me rivalin Basha, pikpyetja pas ftesës verbale se përse Zoti Rama bëri një kthesë të papritur, shoqërohet me pikpyetje të tjera. A do e ketë edhe kjo letër ftesë fatin e të mëparshmes për reformën administrative? Përse vallë kryeministri kërkon një takim me opozitën pa praninë ndërkombëtarve? Këta të fundit, jo publikisht, duket se mbeten aktiv në punën e tyre për afrimin e palëve, edhe Basha e konfirmoi këtë. Edhe përmes partnerëve tanë ndërkombëtar,
u presupozua që vendimi i të entes një afë për para do të korrigjoj këtë tente. Marveshja më e fundit, ajo për dekriminalizimin, u finalizua vetëm fal presionit ndërkombëtar. E reforma në drejtësi është pjesë e investimit të tyre direkt. Përpasoi, një tryezë politike për reformën në drejtësi, pa praninë atyre që nxisin atë, duket më e pakta një utopi. Nga ana tjetër, letrat ftesa publike, një praktikë e njohur e Edi Ramës në opozitë, nuk kanë prodhuar asnjëherë rezultat konkret. Por në kujtesën publike, ekziston një shembull i vetmuar, marrëveshja e Edi Ramës, kryetari i Partisë Socialiste me Sali Berishën, kryeministri i vendit më 21 prill të 2008-s për ndryshimet kushtetuese dhe kodin zgjedhor. Pa letra dhe pa njoftim publik, mes një rrahje krahësh dhe protestash në bulevard, Rama u dakordsua me Berishën vetëm 4 javë pas tragjedisë së Gërdecit. E në këto kushte, nuk ishte as pak surprizë panorama që ofroi parlamenti për të tretën të njëjtë radhazi. Opozita që bllokoi foltoren duke kërkuar zbatimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese e majoranca që kalonte me shpejtësi rendin e ditës. E vetmja surprizë që me gjas nuk ka qenë e tillë vetëm për publikun, ishte një letër e deputetes socialiste Valentina Leska i drejtuar kuvendit, që mandati i saj të çohej për interpretim në kushtetuese. Që nuk është herë e parë që unë e bëj këtë kërkesë, por natyrisht jo kryetarit parlamentit. Partisë Demokratike e kam thënë disa herë, meqense ata nuk patën kurajon ta çonin, unë jam drejtuar me një letër publike kryetarit parlamentit dhe i kam kërkuar që kryetari parlamentit të nisi në gjykatën kushtetuese pretendimin e Partisë Demokratike. Sytë të gjithëve ishin tek deputeti tjetër socialist Rakip Suli, që nëse do përsëriste gjestin e Leskajt, do të zgjidhte ngërçin e krijuar në parlament. Por në emër të Sulit, foli Taulant Balla, duke mos e konfirmuar një lëvizje të ngjashme me Leskajn. E drejta e deputetëve për të shkuar demokrat për të çuar ç'është një gjykatë kushtetuese vazhdon të jetë valide. Arsyeja pse nuk e bëjnë këtë është për të keq përdorur foltoren e kuvendit, për të ngritur tym kur nuk ka flak. Dhe ajo që është më rëndësishme është duhet jetë e qartë për gjithë që nuk ka papajtueshmëri për këta dy deputet. Duhet thënë se këtë të njëjtë parlamentare edhe socialistët e kishin një mundësi sulmi. Deputetin demokrat Strazimiri, mbi të cilin qëndron një kallëzim për armbajtje pa leje, e që Partia Demokratike e kishte mbrojtur naivisht, edhe pse vetë deputeti nuk kishte mohuar armën. Ku e keni Strazimirin e famshëm? Pse nuk e sillni gjend Strazimirin këtu? Spari vetë deputeti i akuzuar për armbajtje pa leje dhe përdorim dhe mbajtje të armës me vete në tubime publike, ka për detyrë të informoj kuvendin e Shqipërisë. Çfarë dorëzoi dje Strazimiri? Pistoletën apo klëfin e celularit? Ta në flasin ne për dekriminalizim me lojrat neveritshme, si ajo me deputetin Strazimiri, i cili si shumë nga këta deputet tu, që i kanë akoma në përbrez armët, e ka pasur me drejt ligjit të mbaj armë, si dhe shumë tjerë tu. Dhe këtë kërkojnë në evej si shenjë barazimi. Ne me kriminalitet e tyre, me vrasit, me trafikante, prostituta dhe drogës. Mes akuzave reciproke, ku se cila palë mbron të vetët e akuzon tjetrën për shkelje ligji, gjithçka mbetet në vend numëro. Kryeministri do të udhtojë drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës në mesin e prillit, ku do të pritet zyrtarisht në shtëpinë e bardhë. Prioritetet e integrimit të vendit kanë mbetur në letër, dhe palët, pasi kanë luajtur teatrin e radhës për ndërkombëtarve, vazhdojnë të jenë secila në llogoren e vet. Teksa çështjet që i ndajnë janë më të shumta se ato që i bashkojnë. Dhe këto më kujtojnë një porosi që Hitleri ja u jepte atyre të sektorit vetë propagandës, kur i thoshte, nëse doni që populli të na besoj, duhet që gënjeshtra jonë tjetë sa më e madhe
dhe ta përsërisim sa më shpesh. Si nip nga Vunoi, jam në drejtën time që t'jem posaçërisht i kënaqur që më në fund kësaj toke ti krijohet mundësia që të rilulzoj dhe me pleqërinë që afrohet edhe mua edhe Koços, po edhe tjerëve që janë të mirëpritur, na krijohet mundësia që të vim edhe të kalojmë kohë më të gjatë aty te sheshi i vogël afër lapidarit, ku është traditë që pleqtë mblidhen dhe flasin për problemet e botës.